Përshëndetje të dashur nxënës. Takohemi përsëri së bashku në lëndën gjuha shqipe, klasa e 4-të. Tema për ditën e sotme është një temë e njohurive gjuhësore. Folja kam dhe jam. Zgjedhimi i këtyre foljeve në kohën e kryer të thjeshtë. Fillimisht le të ndalemi tek fjalët kyçe që do të ndeshim në këtë orë mësimore. Kemi folja kam dhe jam. Zgjedhim, koha e tashme, koha e ardhme, koha e pakryer, koha e kryer e thjesht. Përsërisim pa kohën e pakryer. Pse do të ndalemi pikërisht te koha e pakryer? Duke qenë se koha e pakryer dhe koha e kryer thjesht janë dy kohë që i përkasin të shkuarës, shpeshherë na ndodh që dhe t'i ngatarojmë ato. Kështu që të bëjmë një krahasim ndërmjet këtyre dy kohëve. Koha e pakryer. Folja është në kohën e pakryer, atëherë kur veprimi ka ndodhur në të shkuarën dhe vazhdon ende, nuk është kryer tërësisht. Për shembull, ishte, kishin, lexonin. Ndërsa folja në kohën e kryer të thjesht është përsëri një veprim që ka ndodhur në të shkuarën, ama ky veprim ka përfunduar. Pra folja në kohën e kryer të thjesht, atëherë kur veprimi ka ndodhur në të shkuarën dhe ka mbaruar plotësisht. Për shembull, qeshë, patën, lexuan e të tjera. Le të shohim zgjedhimin e foljes kam dhe jam në kohën e pakryer dhe në kohën e kryer të thjesht, në mënyrë që të shikojmë dhe krahasimet ndërmjet tyre që ta kemi më të qartë. Koha e pakryer. Në kohën e pakryer, folja kam bën kisha, unë kisha, atë le të shikojmë zgjedhimin. Unë kisha, ti kishe, ai ose ajo kishte. Ne kishim, ju kishit, ata ose ato kishin. Folja jam në kohën e pakryer bënte isha. Unë isha, ti ishe, ai ose ajo ishte. Ne ishim, ju ishit, ata ose ato ishin. Le të ndalemi te koha e kryer e thjesht. Si bën folja kam në kohën e kryer të thjesht? Bën pata. Unë pata. Ti pate, ai ose ajo pati. Ne patëm, ju patët, ata ose ato patën. Folja jam. Në kohën e kryer të thjesht, bën qeshë e ndryshon strukturën e saj. Unë qeshë, ti qe, ai ose ajo qe. Ne qemë, ju qetë, ata ose ato qenë. Le të bëjmë dhe një përmbledhje të gjithë kohëve të marra deri tani për punimin e foljes kam dhe jam. Ne e përmendëm që folja kam dhe jam përdoret si folje e pavarur kur ajo mbart kuptimin kryesor, por përdoret dhe si folje ndihmëse kur ajo krijon kohë të përbëra. Por ne momentalisht jemi ndalur te kohët e saj të thjeshta dhe në rastin ton ne morëm fillimisht kohën e tashme, ku folja kam dhe jam bën kam, jam. Më pas u ndalëm te koha e ardhme dhe folja në kohën e ardhme bën do të kem dhe do të jem. U ndalëm te koha e pakryer, ku folja bën kisha dhe isha, kemi marrë shembull vetëm vetën e parë, dhe në kohën e kryer të thjesht, qeshë dhe pata. Okej, le të ushtrohemi në disa ushtrime në mënyrë që t'i përvetësoj më mirë këto njohuri. Plotëso tabelën me zgjedhimin e foljes kam dhe jam. Atëherë, këtu kemi vetat, unë, ti, ai, ajo, ne, ju, ata, ato. Koha e tashme, mësuesja u ka dhënë nga një shembull,
e ka dhënë tek veta e 3 numër 1-s, ka, dhe ju do të plotësoni të gjithë zgjedhimin. Unë kam, ti ke, ai ka, dhe kështu me radhë. Në kohën e pakryer, ju kam dhënë një shembull në vetën e parë numër 1-s, unë kisha. Ju të vazhdoni zgjedhimin, unë kisha, ti ke, ti kishe, më fal, ai ajo kishte, dhe kështu me radhë. Në kohën e kryer të thjesht, ju kam dhënë si shembull vetën e parë numri shumës, patëm. Atëherë, unë pata, ti pate, ai pati, dhe kështu do të vazhdoni zgjedhimin me radhë. Në kohën e ardhme, mësuesja ju ka dhënë model vetën e tretë numri shumës, do të kem, do të kenë. Atëherë, unë do të kem, ti do të kesh, dhe kështu me radhë, ju do të vazhdoni zgjedhimin duke e plotësuar këtë tabelë. Vazhdojmë dhe me tabelën tjetër, kur kemi zgjedhimin e foljes jam. Në rastin e parë, në kohën e tashme, shembulli i dhënë është në vetën e parë numri 1-s, unë jam. Ju ta vazhdoni, ti je, ai, ajo, është, do të vazhdoni dhe numrin shumës. Në kohën e pakryer, si model, është dhënë veta e dytë numri 1-s, ti ishe. Atër, unë isha, ti ishe, ai, ose ajo ishte, dhe do të vazhdojmë me radhë. Në kohën e kryer të thjesht, modeli apo shembulli është dhënë në vetën e dytë numrin shumës, qetë. Atëherë, unë qeshë, ti qe, ai qe dhe kështu me radhë. Në kohën e ardhme, është dhënë shembulli në vetën e tretë numri 1-s, do të jetë, ai ose ajo do të jetë, atëherë, unë do të jem, ti do të jesh dhe kështu me radhë të plotësoni të dyja tabelat në fletorin tuaj të detyrave. Dhe të vazhdojmë me ushtrimin 2. Përcakto vetën, numrin dhe kohën e foljes në fjalitë më poshtme. Le të marrim fjalin e parë. Dje isha e lodhur. Folja këtu është isha. Atëherë, le të analizojmë këtë folje. Isha, folje, veta e parë, numri 1-s, koha e pakryer. Le të vazhdojmë me shembullin e dytë. A që e kjo dita më e mirë për këtë fest? Që është folja. Atëherë, që, folje, veta e tretë, numri 1-s, koha e kryer e thjeshtë. Shëmbulli i tretë. Ti do të kesh shumë sukses. Folja, do të kesh. Atëherë, do të kesh, folje, veta e dytë, numri 1-s, koha e ardhme. Dhe shembulli i fundit, e patëm shumë të vështira të ditë. Folja, patëm. Atëherë, patëm, folje, veta e parë, numri shumës, koha e pakryer. Le të vazhdojmë me ushtrimin 3. Shkruaj fjali në të cilat të përdorësh foljen. Atëherë, jepet folja jam. Dhe folja jam do t'i përshtatet kushteve që janë vendosur për ta kthyer atë dhe më pas për të ndërtuar fjali. Për shembull, le të marrim një rast së bashku dhe më pas rastet e tjera do të punojnë në fletorin tuaj. Jam, në kohën e ardhme, veta e dytë, numri 1-s. Si bën folja jam? Atëherë, në vetën e dytë, numri 1-s, ne themi ti. Atëherë, ti do të jesh. Ti do të jesh një nxënës shembullor. Mund të marrim një shembull. Kështu do të vazhdoni edhe me rastet e tjera. Në rastin e dytë, foljen jam ta ktheni në kohën e kryer të thjeshtë, veta e parë, numri shumës, dhe më pas do të ndërtoni një fjalim me të. Dhe rasti i tretë, folja jam, do të vendoset në kohën e pakryer, veta e tretë, numri shumës, dhe do të ndërtohet fjali. Në të njëjtën mënyrë, do të vazhdojmë dhe me foljen kam. Folja kam, në kohën e pakryer, veta e dytë, numri 1-s. Ti kishe. Ti kishe një mësuese shembullore, për shembull.
më pas do të vazhdoni me kohën e kryer të thjesht, veta e parë numri njëjës. Do ta dërgoni foljen në vetë në kohën e pakryer, në kohën e kryer të thjesht, veta e parë numri njëjës dhe do të ndërtoni fjali me të. Dhe në rastin e fundit, në kohën e ardhme, veta e tretë numri njëjës. Jemi në përfundim të kësaj ore mësimi dhe është momenti që të japim detyrat e shtëpisë. Ndërto një tekst ku të përdorësh foljen kam e jam në kohë të ndryshme. Analizo foljet sipas modelit të mësipër. Ja tek mbërritëm në fund të kësaj ore mësimore. Duke ju uruar punë të mbarë në detyrat e ngarkuara, unë ju falenderoj që keni ndjekur këtë orë mësimore. Do të shihemi përsëri në video të tjera. Deri atëherë, miru pafshim!